Kreu i Partisë Demokratike Dega Durrës në një prononcim për mediat ka denoncuar kryetarin e Bashkisë së Durrësit Van Gjush Dako për rrugën e ndjekur për ndarjen e banesave sociale duke bërë pazar dhe dhurata për miqtë e tij. Në Durrës janë rreth 1280 familje që gëzojnë statusin e të pastrejt dhe kanë aplikuar pranë bashkisë për të përfituar nga skema e ndarjes së 150 banesave sociale të ndërtuara me fondet e akorduara nga Banka e Këshillit të Evropës dhe të përfunduara që në fund të vitit 2011. Si ku nërdodhë në gjithë vendimarjet e Dakos, para se të shprehen institucionat konform ligjit, Dako bën darjen dhe pazaret në kuris të qytetarve. Të njëjtën vendim dhe qëndrim kam bajtur dhe përsa e përket banesave sociale. Dako banesës sociale të Durrësit i ka bërë dhurata në emër të punojësve të bashkisë, të miqve dhe të sekserve, të tij dhe të votës që ai mendon dhe ëndron për datën 21 qershor, por një ëndër që në mënyrë kategorike nuk do t'i shkojë për shtat. Ftoj qytetarët, sikundër kanë bërë deri sot, të bëjnë denoncimet e tyre si pranë Partisë Demokratike dhe institucioneve përkatëse, për të denoncuar një akt të pastër korruptiv dhe akt të pastër shpërdorim detyre me vedije të dirigjuar dhe të organizuar nga Van Gjush Dako. Në mbyllje të deklaratës së tij për mediat, kreu i Demokratëve të Durrësit Osman Stafa siguroi qytetarët se së shpejti dosja e plot me të gjitha shkeljet e konstatuara në procesin e ndarjes së banesave sociale do t'i dërgohet prokurorisë për ndjekjen dhe hetimin e kësaj çështje.